Ju marrëv zoti o burra që e lini gratë e fëmit e ngani mas femrat të rrugës, po hajtë se vjeni dit që keni më ba mi gris sytë juve more idiota të pazemar. O, po shkruaj prej zemës plast e kërkon mos e pafsha në kitë pozitën tembre. Ju marrëv zoti o burra që e lini gratë e fëmit e ngani mas femrat të rrugës, po hajtë se vjeni dit që keni më ba mi gris sytë juve more idiota të pazemar. Mendova u mashtrova e besova u dashurova me ty, mendova që ka më kon femra më i lumtur me ty, andra më madhe që i kam pas kitjet, ti më kanë baba i fëmive të mi, po jo çdo gjë, çdo ëndër u shkatrua me një fjalë. U dashurova një mashkull me një burr që se diti vlerën e gruas, e s'diti me bat lumtur një gru që të mirën e të keqen, 7 muaj i kam dha me ty. Mendon që u kanë zgjidhja më e mirë për neve dyve ndarja, por gabim e ki me kanë tan jetën, e kur i knaq s'ki mu kanë përsa kë ymër me jetu, tjertë mund është mirejt, po mu jo. Po për këndarje në qaft në pa që të marë baba jot, që ti mush i vesht, gruja nuk ngohet, gruja kështu që ka thot buri, gruja duhet me ba se umë thoj ke grun tem se veti. E unë si kisha thënë babë një prindi që thot lëqoj e grun mos e maj se e dënojnë paguaj, po ato pare së më knaqin mu, se janë pare që e vkashit pasurin fëmive, e ato ishalla dhe u mrena i len. E përfundimi që ky na erdh me mu, nuk ishte në gu vllaznin dhe motrat. Mendoja që po e dojnë keqen ata e baba po donë të mirën, e fjalët e babës tanë ranë na ndajtë neve. Në fund kjo martes është bërë shumë e keqe, po unë kur babës tanë s'ja baj halal, aty ta baj halal veç që i bane viktim i babës tanë, e mashtroj ti kthej për veti e ja plëcove dëshiren babës tanë. Ty qëto sene nuk t'i bëj halal kur që gruz ja shave nanën, i the tonat këqijat, ke prek moral. E qështu po ekshin ato femra që ishin të drejta e ishin pasher, a thu vla a do ketë drejtësi na her edhe për neve femrave. I kemi fatin e til me rangë si meshkuj idiota, meshkuj pisa pa kur far zemre. More qysh po muni kështu, qysh po ja ban ftyra juje, a jeni ju normal, me lanë fmi e gra, rrugve e men ga mas tjerav. Mos arroni që nalt e kemi një zot i cili na ka kriju gjithve dhe një dit, do të shkojmë të aji, po që atër që ka keni mi thanë zotit se për ne dhe posht na keni rejt e na keni maltritu, po atje s'muni me rejt se keni mi thanë të gjitha, keni mi lanë me një venë. Qysh ke i dhnu ti mu zemrën ti dhënov zoti ty, se bold kam duru e bold jam mënu me të këshillu mos munda pre meje, po i shkan gjithçka badi hava tash vazhdoj jetën tane, se me mu kur s'ki mu kanë.